Te pjesa e xhupave, kurgjo tjetër. E dje për çka të falje? Thash më dje veç për hajgare? Ah, për çka? Për ata? Jo. Ato se ti e prek pa lidhje. E pse kërkon falje kur më prek pa lidhje? Po se prap, nëse lëndohesh. Jo, vetëm nëse lëndohesh. Qa me ta mshil goja? Ata hile pa shat Zot apo më lën. Po më të losë se kom problem. Hajt, o Zot na ruaj. Vetë thot s'du me fol, s'du me ba këto, s'du luft, atëherë veç vjen këto gjunë fjalë gjithmonë. Hajt pa Zotin. Jo. Ti ki qef me gjujtu në fjalë, po në fakt je ti ai që gjatë gjithë ditës gjun kunja. Qa të bana më e ty? Edhe masanej thot, jo, ti vjen edhe më gjuhesh mu. Eliona, Por Zotin a je mirë. Ti më ki thonë mu që une më së mështë. Vaj madha, mund është pak muzikën në kuzhinë të lutem, se s'po du me dëgju zonë. Dje ki full shumë pa lidhje, edhe tash po sillu shumë pa respekt. A fole mram tash prapë po do me fol. Qa ki jo i qik? Qa, je knaqë me si dhe tua? Knaqu, krenohu. Ti ai Krenohu, krenohu. Vazhdo, krenohu. Fake, fake, fake. Ka cilësh veç të më thonë fake. Për çka? Krenohu, bravo. Po thuj për çka? Bravo, Eliona, krenohu. Po dhe veç bravo dhe krenohu din ti. Qa që dini ju? Bravo, bravo. A din ai sa më shumë? Kur gjos di, unë vetë jam ignorant. E po veç bravo, bravo. Jam ignorant unë. Për s'din me thonë një herë për çka jam fake, veç gjun me fjalë najr, fake, fake, edhe në fund nuk din. Kur më thash fake? Fake, jeni fake, për kanë e ki fjalën ti, kur të vesh, e thu, jeni fake, edhe ti je fake ma bune. Edhe ti je fake ma bune. Kështu baj go. A një edhe unë ja nisa si hajgar, ti mure seriozisht. Jo, ti ja nisa me përmend, djeshëm. Jo, edhe unë e thash, edhe ti je fake. Prek. Edhe ti je fake. Edhe unë e thash, edhe ti je fake. Jo, më sa një nxore çka ka ndodhur dje, që the, hajde se s'ka lidhje, se që shto i Jo, se ti po thu. I lënë naj, më sa një mas 4-5 ditë që ka prap, hajde, vazhdo. Jo, ti më the ik. Se unë të najt kesh, unë e kesh të sqaru, ti më the ik. Çka me sqarua, fol me mram. Ti u largove. Çka po do me sqaru? Ti u largove. Çka do me sqaru? Për çka u preket tash? E për kur s'prekësh mos reago. Hajde, se gjithmonë ti e ke mirë. Bravo. Jo, as Pasha edhe një grim. Jo. E ke mirë, se vetë s'do të më marrë. As edhe një grim. Kur? Unë e thjesht du me kuptu kur jam gabim, e jo veç me thonë, okej, me pranu sa për sy Qa ke mëre këtu për me ken gabim, qa i tu fol, qa ke? A do me më rahat ajo? E qa ki? Ti qa ki? Ti qka ki? Zot na ruj, hej, vjen këtu e nis me gjujt fjalë pa lidhje. Jo, ti ki gjujt gjatë ditës fjalë. Qa gjujt ta mëre unë e ty? Edhe shumë pa lidhje ki gjujt fjalë. Unë ta thash pra. Oj, nona jeme, hajde merë, se pasha Zotin E unë kur gjujt fjalë nuk janë hajgare. Keni fillu me lujt, krejt. Kush ta gja, o Zot. Po de? S'po di vlla çka është puna jote. Veç ti po guxeshe me bo hajgare. Palacinka? Mhm. Le se u mërzi tash. Pa, seriozisht. Ta, kur te kështi unë e kthehem, se s'muj unë qështu. Me të gjujt fjalë aty për i qoshë. Ka për rolin, ka për. Hajt pasha të Zot. Ka për rolin. Lojtari fort. Veç ky ku po guxoj ke me bo hajgare, veç ky guxon me nguc. Edhe veç këti duhet me ja kuptu. Se qa bo pash Zote? Se me po preket për fjallë pa lidhje, kur pikën të iron... Ma jep një cigare? Pikën të iron... Qa pikën të iron? Ti ja nisi me përmendje, qka i tu fol? A je në terezi, pash Zoten? Që që cigare të dhonë. Ik mëre, ti pasha Zote si je normal. Të betuem nuk je normal. Jo, i kam në gjep gjaket. No, ti si je në rregull, ti qa i tu po ti si je në rregull, po të kazaj. Si je normal, ti je fake, ti si je normal. Ti je fake, thash e thash për hajgare. Ti ja nisë me zërë te me ndje. Ti. Jo, ti the, ti prekësh oh. për sene pa lidhje. Unë thash, ti ma si s'ki bu gabim, pse më ki kërku falje tje? Për çka ki kërku falje? Edhe ma ceke, edhe apet ki i pajtimit që dje nuk e ki bo hajgare, ti kërkon falje për hajgaret e tua. Kam thënë nëse je prek. Nëse, Mos u bë pa lidhje. Unë e bëna pa lidhje, mos tani. A po do të cigare, hajde shkruaj të Mirë e ke ti. No, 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 faleminderit. Ande, po pse po ma kap rolin edhe më ik edhe thot. Sa më të të kap asnjë rol, fluteve më le ti baj palaçin. Po, më le se të kërkova, më është më lan ti baj palaçin këse për ju Hej, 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 unë u largova, mos ma kap rolin. Mos ma kap rolin, se unë tu i kesh edhe ma bu në rriqtu. A kesh të dera dhe the pse po ik, thash vetëm se ik, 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 e tash po kthehesh, thash se unë e dirë sa mos qaru, ti the për çka mos qaru, ti as nuk je ndjeni, kush o ka vërtet bre vlla? Kush o ka vërtet? Që ku kape? Ti gjithmonë thu mos i fol gjanat para tjerëve, që ti vetë i fol para tjerëve. Fol para tjerëve. Kërkush nuk bërtiti. Para tjeve, e Klodi, për derisa as ti zi mu majt para tjeve, ti mu gjujte para tjeve. Nuk kesh vetë me ty të Dje. E sot para Kur të tjeve. gjujtani dhe që tash Dje s'tani para tjeve, sot para tjeve. E kemi shavi. Hajgare që Tash tu që ta kam hajgare. Edhe unë e di me thonë që tash me këty edhe me thonë kum thonë hajgare, edhe pse s'kum bo hajgare hiq. Bravo, Diana. Si... Apo jo, Mirë e ki, shumë mirë. njëjtë pi bjen. Shumë mirë e ki, bravo. Edhe më thot Tash më nuk lera ke hat, faj edhe ti. kesh të klona hat, edhe prap nuk u nale, edhe u ktheva, edhe dishta thjesht me çu Dhe në përfundim. edhe ta marroj Se punën. ti nuk din me çu deri në fund. Jo, vetë ti. Jo de, Jo dhe? i len që ashtu mas, Po, mas që ashtu një i la? ore e thu se su busan, Po që ashtu i la. Njëjtë, Edhe mas një çdo ore ditë kishe njëjtë. su pasan. Po çdo ditë njëjtë. Më fal nëse të pengova në punën tone. Thjesht nuk s'pi kuptoj reagimet e tua. No, e, seriozisht unë ty s'të marrë vesh pasha O zotin. vëlla, mos u largo, se unë Jo, u se më tregu largona, diçka me se qitë, s'ju po ka harrova që do të me përnxon. kullu. Crazy shit. Unë pe du një si ti, një si ti. Unë pe du një si vetja, vlla. Kështu... Je baroti ma i madh që e kum njoft ndonjëherë. Pa ka rëndësi. A s'ka rëndësia? No, unë e një një bajat më të madh. Do më thonë bajat je për ma të madhe një kjo një. Kanë ashtu? Plako kanë ashajnë. Gjyra diti që i për Klodin. Jo se pata për Klodin, kush e ka ju tha? Kush? Kush ju tha për Klodin? Është Valla na, Tisa. na shajtet. Po ty Është sikur- Tisa. Ty s'po tani, qa për me? Ti më thaj bajat, ajo tjetra tha unë një dhe një një bajat ma shumë. Hmm.